Më shumë se 50% të punësuarve në vend nuk marrin pak mujore dhe kjo shifër është në rritje nga vitin e vit. Tendencat e punësimit po orienton drejt punës në biznes familjar ose drejt vetë punësimit. Si pas të dhenave dhe instat në fund të vitit 2022, ishin 1.298.380 qytetarë të punësuar, po nga këto vetëm 610.774 paguashin me rogë mujore ndërkohë rezultojnë si do vetë punësuar 480.000 qytetarë, ndjekur nga 279.522 të punësuar që nuk marim pagë, pasi janë të angazhuar në biznesin familjar. Referuar raportit Shqipëria në shifra 2022, sektori shërbimeve dhe i bujësor kanë përshqindën më të lartë të punësuarve, me përkatsisht 24.2% dhe 33.9% ndërsa punësimi në industri përbër 21.9% të të punësuarve gjithse e për vitin 2022 ndërkohë vijon të jetë prezent në shifrat e larta punën në të zezë. Afro një e tretat të punësurave në vend punojnë në informalitet, pasi në stat thotë se në fund të 2022-shit, 28.2% të punësurave ishin informal me një rritë 1.2% krasuar me vitin 2021. Praktikisht nëse në Shqipëri vjetë numri të punësurave ishte 1.298.380, më shumë se 366.000 ishë të punësuar në të zez. Niveli lartë i informalitet në tregun e punës doli në pa më shumë pas dalje se databesis së pagave në fund të djetëtori të vitit 2021, që angazhoj institucionën dhe një aksion anti-informalitet kundër këti fenomeni, i cili pavarësish në shkimeve dhe parlemrimen dhe i bizneseve, duke se nuk është frenuar.